Udi është një qukapik që ka dëshirë të bëj armiqësi me shumicën e kafshëve që jetojnë në vendin e tij. Në çdo episod do të shikoni aventurat e Udit që gancmon të tjerët, futet në sfida të ndryshme, por gjithashtu do të keni momente shumë gazmore. Udi Qukapiku, çdo të shtunë dhe të diel, do të postohet vetëm në Alptunes. Na ndihni.